Gole, je, ti burri dhe gole. Se kjo është veç me qef, që sa është, që sa është smut, edhe ka zëma lere se kjo du me qitë. Më falë, na vërë më thima vonë? Për kama, po? Më falë se jam zonzoj. Aj, to nga lësh mirë. Kjo të i bocët, kjo është me qef. Kjo është me dëshirë, veç po du me thonë, kjo qika jote o konë shumë smut, a që është e vërtet, këllë që ti. Fol, fol. Keq e bon, keq, keq. Sa u konë dhe keq, a, o agllaic. Shumë keq. A u bo operacion pikome? Po. A është i bo operacion pikome, kallë që ti. Bo, bo, a është, a është i bo operacion pikome? Po, po. Që sa ku është ishte smut, dje që ka pot, të ka pot. Prej kama shumë ka herë, se prej që u konë e vogël, i kanë thonë me bo operacion. Me bo operacion. A prej kësaj nuk u fort ka herë, valla. Te qili hoqë, tha, jem konë. Jo, po që në konë, veç kanë shku kështu. Qa? Ku vetë di unë në ona kush e konë më shku, sa zvetë të hoxha kur të konë. Personalisht jo. Po veç që ka mojt hajmalije, te kush e konë? Nuk e di për zotë. Kush i ka bo në shpi. Thërma gjithë ditën e lume, thërma, këtë qika jote, thërë gjithë ditën. Shumë drejt, shumë drejt. Thërma, thërma, leresht, jetë të dinë edhe që është i me esani. Rina, Me ku? Po ka pesë më në qëmë, si 500 kila i ko, a di 500 kila, më në që 500 kila? Jo, A? jo, s'mund të Ka be, ka be, qo, ngre, ngre, ka be, qo. Edhe te, kjo fuqia që ma ka quili me zëtë, se kjo s'është as me pare, s'ko pagesë, që është nosh, një person, operacion komën, vjen tapall, edhe shkon etë si kral. Sa mërmene, o që është? Jo, që është edhe kjo është fuqia e Zotit. Edhe më të Që mi thonë flan, nuk flan. Kërë. U së të zërë. Se nashtë e keni po të vetë, amo, veç du mi thonë, së gole, se ka të të bojnë operacion të natë. Edhe pikome, bërë, amo, e she vetë, vjetë, shkopan, shkopan edhe del si njeri. A po në më mas njëre, falë. Alikum selam, a po më thi mas njëre, vëlla? A, qo. Qërë më të? E, s'kom kërë gjë. Kom më diçka? Kom diçka? Ha? Jo, jo. Qa? Sa gishti i vogël, a? Po qa që energji forë, që ja Allah, që qo? Rina të shi. Hajde, qitë, qitë. Qitë, qitë. Qu ka dore. Ku? Ha? A më në nalësht? Jo. A po fshe? Të të vunë. Të kush i kun, të qila, qili o gjënica, ku i kun, të qili person i kun, çka dhe najmali. Të shehi. Të qili she. Në në shku gole, të të din që to. She. Shkojmë në babjoj. nuk di bo. Ti e din? Vetë. Ha? Ka të shkojsh për Gjakovë, nëse minja që shiko. Sa viti koje? I ri është. I ri, që të ka dhonë që të je? Naj, mali. E që e bo me të? Me qitë në shtrat. Edhe, shnushësh, ha? Për me me që të zonë. Për gjithat. Qëre? A pëse qysh jam, qëre? Qëre mu që ne, më më qyrë. Që qysh gjush, tash vetë gjujnë tokë që. Pa të keq. A për fuqia Zotit? Të të vunaj. Hajmali she. Fal, si jam krejt she ata. As krejt të gjellor të lëvisi ata, me qefina dhe te dekni, që kanë ato tyrbe, që kanë aty. E në gjë? Qa kemi lyp me qefina se? S'bën lutje për Zotin e për këtë Muhammed al këtë pejgamber të Allahit, po mu m'lut, m'lutet aty në ato në këto merre qefin në sene, pinjeri dekën, qa kemi lyp të pinjeri dekën, qa ka? Ja e kisha qu për demija kur njëri gjallë, këtë fuqi e kisha dhonë, për me pa për demija dhe nërë. E, a më she? S'më she. Qu. Qu bismillah. E i bo operacion që të kohë. Para sa kohë më të rem. Që më boj herë para 5 vite e që tash në vjetë. Më boj një herë. Edhe një herë. Para I vjet. shkofit ka thonë, a? Para vjet, në shtator. Para vjetë. Për vjeti pas ku. A erdhe, fal, a erdhe qështu? Po. A erdhe qështu? A po më kallzu qysh po vjen, qysh ec, a qysh ec, a i ka qysh ec, qysh ec, qysh ec. Je qysh ke, qysh ke të ec. Hajt çane, qysh ec. Hajt. A jeni qështu? Po. A jeni qështu? Po. Sa ditë kena i spital? Najt. Dy ditë. Veç. A dhemshin kumt? Operacione? Po. E, Mëse të fti. ec. Bismillah. Ec normal. Ulu, çu. A ta kish marrë mendja ty motrem që ulu që tash. A ta kish marrë mendja se kon që të shroshit edhe me pret që. A ta kish marrë mendja ty. A ta kish marrë mendja ty. Kush? Nuk o bash e Kallaj. besueshme as e pabesueshme. A? Dyjat. Ti ke po këtu vitet. Po, po, shumë. A për shumë motrem që i vinë. Po mu më thojnë, që thojnë që tash më herë që tash. Kur desën, a di se va dil vokri, edhe një zmije pagarusha, që atëherë i bjen me për mu kush jam. Po s'ka ka dhe në na djesh këtë, vetë, këtë ushtar, pja dhe bjashar të poshtë, atë shkojnë, presin ata lula gjenetit në ato. Këtu sot e shkume, ka përqynë kjo, një smuj kur e ki motrem, ku të shnoshi sekundë. Sekundë. E? Që fa fuqi e kom, qëre, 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 qëre këto, qëre ma këto, qëre. Që veç me gisht. E, flej. Që që të? Shef, që të? Që tash? E. E, lak. Qëre, fa fuqi e Zotit. E këtu vinë këtë piqia. Për shell, ku gëzon ti me kor, ku gëzon se unë unë jemi pos, ku gëzon me flet mi koran. A gëzon? Ku gëzon me shtije, më së pik, hajtje që ta zonë, që ta zonë, që ta zaninë, ma kalon e lumi fort, lumi zët, që sa gruja, sa fëmija, sa njeri, sa në motën ka falenderuar sa. A e fuqia e që? Që veç, hiç e preku, që? Edhe qo, që? E që i duhet, pse gjithë ditë livriti, po kur të qe energji, gjithë ditë livriti s'të prekut. A që tash ku t'ja bëj, e që unë duhet, pe prek që? Qu? Për gjithë që to? Jo. A për gjithë që ato? S'ën gjë. Qysh më jo? Ha? S'ën gjë që to? As që s'ën gjë? Më zvaj gore. A po të mi gjoftë? Që veç syti i fsheli. Të la edhe kemi gjoftë e veç i qeli edhe i fsheli. Qërë është tash? Për gjë? Po. Kush është? Babi. Ah, e porzit? A kjo fuqi e Zotit, e në e porzit, a, të, a do bësh i mjegër? Se këta që i bëjnë keq, se të punoj me shejtan, jo me shejtan, po unë e kund- kundër shejtana, unë e kundër magjisë zezi punoj. Unë i deklasoj ata shejtanat. Jo me shejtana me punu, pa ata punoj me shejtana, ata që të vetë shejtan. I marrë ai malia të shtine në gjije, pantova, shishe, uje, pije, e shkelin korone, hinë, shkinë, hinë, bajnë e thirin, që shka i, i bëjnë nipit, në të vetit, tani të bën ty ato, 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 ato. Mas pa i bëjnë fëmijëve. Bravo. Të afër me tyre. E të të vinë, më, ku më thoni që në njerë, falë që them, që priskas. Të të vi krejt që më nëjë, unë ja ha. Ja ha. Ku e ki ata i mali? Kom he, kom është me hu, po më ka met në dollap. Dalla, moj, mos po bojnë edhe milion ato te. Kom është me hu, po. Haj qu mësh, s'mon. Qu, shnoshësh. Qu, shnoshësh. Ja problem. Qu, qu, më në që unë, unë e kom lidh, e kom lidh. Ha? Qu, shnoshësh. Si ka më? Këto që vinë kësaj dhe hinë, dalë në shkojnë. Që? Që? Vetë zotë, që? Hajde ka dalë. Që vetë shë kohë. Që? A që e preku. Që? Tek? Çfarë fuqie? Që? Këtu jem duku me familjen, ja? Hmm? Me familjen i këtu. Ja, veç unë jam këto, familjen kom Kosovë. Po nisë edhe me babën, buri këtu krejt. Po. Që? Që? Veç ku me ja që, tak, edhe që që. Që, a i mirë. Sa i ki lidhë dje, sa i ki qitë dje? 3, 4. A ishin të mëja të vogël? Të mëdhaj. Qa theshin? Kom zhurë që ndalë. Ka du që? Na vi ma dhe ikën. Ikën. Pse? Masë që ka folë po bëjë të one. Sa herë. A? A foli që ditë tani, o, pop, pop! Po. Si e ja vlaisi, kur vi këtu ja lakoti, krejt ja lakoti. Ja nxjerr tani për syve. A, a me, a, a me zëmë që me syt, me syt që me fle, që? A janë zë që? Trak edhe fle. Ja qaj, Koreq. Qu, shirë, selam aleikum. A, po di shirë dhona. Qu, o gjithë. Këtë kohën që ke bo operacion. E tash. Edhe mos. Shrej. A ke bo operacion? Ma fort, ma fort. Ma fort, ma fort. E, e, kallzoma qatë kohën që ke bo operacion. Se kjo rren, e qysh erdh. O qëtu? O qëtu? Qa i ka thonë? Kanë thonë të ka blloku një nerv, prej këtu e nuk e qarkullon qëtë pjesën prej gundit e deri atje. Po? Një herë kanë pa bo kështu, tash e kanë bo për zhdyqi, i, se i kish pak këshit një ashtë, ja kanë dhënë qatë copën e ashtit, ja kanë hek krejt. Ja kanë hek. Më kanë thonë edhe një herë më bo. Edhe një herë më, a ki më shku më bo ma? Jo. Pse? Ju shnosh. Se keshte ti shkoj, mos ku shka lypi. Po çfarë lypi mo tre ta prej komën, ta qizën plastikës ani mo tre. Këtë sigurimi po nën mo tre. A ta kish marrë menja që shi edhe ti, a kishe guxu me shku qështu? E ku shkon në Gjermani atje, jepja një këtë kartën, qyre një tube, thu që kë, ma, ma, këtë ma gjeti komën, ma ndreqi komën, mi qili nerva, pa kur gjeqë. Shko belë që ti, bismillah. O që shtë kush? O që shtë, berë. O që di, o gjithë. O mirë. O mirë, o shumë mirë. E, falë, si që si uë. E që të janë që tu, që kjo është, që kjo është minjora jame me e madhja, me e forta, lexone. Se këtu janë krejt, po që kjo minjorë që kam marrë, tash sidomos, falë Zotit, edhe falë veteranëve të luftës, këtyre, këtyre. Respekt, mas pari respekt, për familjen dëshmorë dhe këtë ushtrinë çlirimtare të Kosovës, të UÇK-së.